shtunja tjeta. Sot na me një salat me fasule edhe me sugjuk shpis. Fillimisht, na përbojmë një dressing me një luk. Ufëll verit kuqe edhe me një tri luk vajulliri. Dhe më thonë gjithmonë në raport një me treshkon. Musë harroni. Qesim edhe pak kryshtu. Fasulin kanoqe. Është kokërma, ta marrë shpër një salat. Qesim edhe qështu. E kemi shpërla prej kanoqes. E përzi mirë që qështu. Një domate. E qërojmë në jahjekum. Qëtu. Edhe levorën. Zakonisht me ujtë nëzit jahjekum, po se radhe do të qërojmë. Se me tregu drejtë, po pritojnë me një me vluhuj, një predellën, një shto që përqerojmë në që qështu. Edhe kaka e mirë që mërë të më qiru këllaj se ka do domate që qirohen. Të lash e boshme do. Kër e në të buta, atëherë veç që i fut një nuj. Nuj të valë një minut. E pastaj nuj të ftoft. Edhe mastaj ato jenë shumë kalaj për me qiru, nështë kështu të forta, është pak më fështirë. Ose do të me majtë nujë shumë ma shumë, nujë të valë, ose do të me lëmë uzbutë. Ta shëprejmë në edhe dhe së gjokë qështu, shumë halë. Ju këto mune edhe me një salam tjetër me bo. Fa problemi, po në zhjo dhe së gjukun, se fasuli që peshe bojna me së gjuk, edhe shkon, e grim edhe pak hud. Shumë e me qesëm. Mi me qita dhe gjede tuflës të një omë qështë. Pësë është sezona. Më do në veç qështu përbojmë qëtu. Qëtu fora pja largujmë. Pja lujnë veç mishin. Qashtu, se të të farat pikon në mu, valoj farat ja konë në gjithë kuj. Po, kësa i radhe i kem që qështu. Na këto të është, nuk po puna që i gjujmë të, po këto të është na dë bukë që i këna rreshë që të, uha, ja qesëm për mi, pak djath. Knaqë. Edhe këto tash e përzim që qështu. Të Magdanoz që të pak joshëm. Nëse kini më bëllak, që t'i sa dëni. Nëse kini qështu, me pakic. Edhe së gjukun. Kjo është me mu. Një pjatonce.
çıkacak. Edhe kena buh mirë.